jenin konsistent veç në servilizmin të ajë pushtetit. Qashtu që shekon konsistent pushtetet e kaliume që i kemë pështet. Me të vërtet? Edhe ke punu për to. Shka e për to? Ashtë e vërtet? Ja, be. Pikrisht. Të njëjtën gjohë e bën tash, domthonë konsistenca. Cila pushtet e tani ti konsistent? Konsistenca juaj është konsistencë servilizmi ndaj. Hajde bëna psikogramën pashtet, kena me të marrë. Konsistenca ja mosh un kur e besoj. Jo, konsistenca jote është si e konsistent as pak. Qeveri unë e kundërshtoj. As pak konsistent, e konsistent. Në mos konsistent. Çet kallzoj them konsistent. Sepse gjon skandal aty po s'ka. Çet do të kallzoj, apo më ti kallzoj skandalet pikrisht. Qohët Dipur në liju me Isen Durmishin e bojnë skandalin me stiker atë të mtojnë më najdjel prit një minut veç lut në lem të kry se përna thup, se përna thup lem të kry, ani lem të kry e tani t'i fol lem të kry e tani t'i fol se ata se kanë mohu, e kanë bo prap e kanë bo prap po që të dhe që kjo që justifikimi dhe me thonë, ata tentojnë me vjel ata tentojnë me vjel fojnë e ka qeveria qeverit e kalume qohët Albin Kurti i jep miliona qohët Albin Kurti i jep miliona kecit dhe thot fajin nuk e kena na e kanë qeverit e kaljume qohet prit vish pak tash prit ka dal mërbur ka dal tash qohet Albin Kurti edhe qeveria ti nuk len militant e familjar edhe të niveleve të nalta jo veç atjet e keci pa i punsu e thot fajin e kanë pas qeverit e kaljume qohet Arbrije Nagafti e shkel kushtetutën me dy komt duke e ndërprej një reform një për reformave ma progresive që besoj pajtoni edhe jo të arsimit edhe thot fajin e ka kushtetuta nuk e kina na a ka naj pik a ka naj moment ku kjo qeverit thot hejmë faljnë se pas nga kabu Sështë të tonë mërë kjo qeveri, na jena A përsheni ku konsistenca e kësaj qeveri Konsistenca e kësaj qeveri e është që kur na nuk kena faj Po përqa ta e zistë të në pozita, shusria civile, media E konsistenca ju e është vish me mbrojqa qeveri Pa varstisht Nuk është e vërtet Pa varstisht farë skandalit Sështë e vërtet Që për ta të regaj arsyen, që lutën Absolutisht e vërtet Njëra ndër arsyet pëse mbroj është ku t'jushe juve të kritiku të këshyr me bu mizën bull për gjithshka Hajtë visë t'ja gjinë animini skandal të bojnë Arsia, që ajo është arsia kryësore Ka shkel ministra kushtetutën Se cilin vend normal e dhëtë në mund të reqje Ka shkel qatë më bunë